Reforma në arsimin e lartë është çështja më e diskutuar në mjediset universitare. Kamera e Channel One bisedoi me drejtues e pedagog të universiteteve publike dhe jo publike për të sjellë pikpamjet e tyre. Universiteti ka nevojë të akreditohet, por përpara se sa të akreditohet, universitetet duhet të vlerësohen për atë që janë, që do të thotë se duhet shikohen gjithë matësit në fund të cilve mund të arrijet në një ide për akreditim, që do të thotë për matjen e këtyre arritjeve në përputhje me standardet që kërkohen për universitetet. Shteti duhet të garantojë përveç pagës edhe fonde të tjera, të mbështesë me fonde edhe kërkimi shkencor në universitetet. Kërkimi shkencor në universitetet është infrastruktura më rëndësishme, është produkti evident çka del nga aktiviteti i mësimdhënies të fakultetit. Në projektin për reformimin e arsimit të lartë, akreditimi i universiteteve është një pikë fortë. Ministria e Arsimit dhe Sportit konfirmoi se një agjenci britanike do të angazhohet për akreditimet e institucioneve universitare. Institucionet e arsimit të lartë, publik dhe privat, po i nështrohen një procesi të plot transparence dhe kontroli që lidhet me verifikimin e kritereve të licencimit. Do të doja një mirënjohje Këshillit Britanik të shpreha për rolin që ka luajtur në këtë proces dhe ajo fillon punën për të realizuar deri në fund të dhjetorit procesin e plot të akreditimit të gjithë institucioneve të arsimit të lartë publik dhe privat në vend. Për dekanin e fakultetit histori filologji profesor Shezei Rokaj, procesi akreditimit do tjetë i paragjykuar. Kjo pik është nga pikat më të dobta, sepse vazhdon ende të mbetet agjencia akreditimit, por në një farë mënyrë edhe këshilli i tij nën drejtimin e Ministrisë së Arsimit, që do të thotë se universitetet mbeten ende në këtë pikë në varësi të ekzekutivit dhe jo të autonomisë. Ata duhet jenë o në varësi të Këshillit Ministrave, o në varësi të Parlamentit, sa nuk duhet të kenë lidhje të drejtpërdrejtë, ndryshe hyn në konflikte interesash me njëri tjetrin. Por për procesin e akreditimeve, ndryshe mendojnë universitetet private. Ndjekim këndvështrimin e presidentit të Universitetit Europian, profesor Ardian Civici. Akreditimi është një filtër për standardet e cilësisë universiteteve. Deri tani, akreditimi ka qenë një kërkesë kryesisht për universitetet private, ndërkohë që pjesa dërmuese e universitetit publike i ka refuzuar ose nuk janë akredituar. Akreditimi bëhet një nga treguesit bazë dhe standard kryesor për gjithë universitetet shqiptare. Dhe mbi bazën e akreditimit realizohet më mbrapa dhe rankimi i programeve studimit, fakulteteve dhe përpasoj dhe i universiteteve. Procesi akreditimit të universiteteve do të nisë në muajin shtator dhe pritet të përmbyllet në fund të vitit 2014.